Ti që ngjalle çdo fije shprese, ti, sypatrembra që ngrite zërin gjithmonë, jo për të bërtitur, por që ata që s'kanë mundësi të shprehen, të mund të dëgjohen. Ti që fillove të ngrisësh kështjellën tënde nga gurët që u hodhën drejt teje, ti që guxove. Andaj ti, një femër e jashtëzakonshme, do e kesh përkrahjen tonë gjithmonë, sepse, është e thjeshtë, nuk mund të mposhtet asnjëherë njeriu që nuk dorëzohet. Presidente e Kosovës! Na po marrë not tonë në Zotin edhe në ty. Por kur bashkohet një popull, askush nuk mundet me ndalë. T'i japim shpresë rinisë sonë, që ta gjejnë një jetë të dinjitetshme me perspektivë këtu mrenda.